Ndërkohë nga Shkodra, ne do të shkojmë në të tjera lidhje të drejtë për drejta me kolegët tanë në teren. Do të shkojmë në Durrës me kolegun tonë atje Artur Koriku, pasi moti keq ka bërë që të kemi edhe njoftim nga ana e portit të Durrësit, dhe pas do të ndalemi edhe tek një zbulim i një baze arsenalit të armëve. Përshëndetje Turi, atëherë kemi pezullim të linjave të tragetit nga Durrësi no. në Bari dhe Anasjeltës? Në fakt ka qenë një njoftim qysh mbrëm i drejtorisë detare, e cila njoftonte për gjithë Shqipëri, kuptohet, për gjithë portet, ku përfshihet natyrisht edhe porti më i madh i vendit, që është porti i Durrësit, që duke nisur nga dita e sotme, në orën 17, pra në orët në vijim, pritet që të nisë prishja e motit dhe përpasoj dhe egërësia e detit që do të bëj të kufizuar deri të pamundur lundrimin e mjeteve detare. Dhe konkretisht, duke nisur nga ora 17, do të ndalohet dhënia e lejeve për lundrim anijeve të tonazhit vogël dhe peshkareçave, të cilët deri me datën 11 në mesnatë do jenë të detyruar të qëndrojnë pushim dhe vetëm pas asaj kohe do të lejohet lundrimi i tyre sepse pritet dhe përmirësimi i motit. Pra kemi 9-10-11 prishje moti traditshe tipike për periudhën e marsit në Durrës, sepse janë stuitë detare që karakterizojnë muajin mars. Në këto kushte është parashikuar që gjatë ditës së nesërme, pra nesër, të pezullohet dhe lundrimi i tragedave të linjës Durrës-Bari dhe Anasjeltës, si dhe linjave të Vlorës dhe Sarandës, që e kishe me kushtëzim, ajo do shive si mas variacionet të modet në ditë vijim. Pra kemi një situatë të tillë detare që, si që thash dhe më parë, pritet që të marë masat në orën, 5 pas dite. Ndërkohë në këto çaste si paraqitet situata e motit në Durrës? Tash është akoma qet, është ajo faza para prishjes së motit që duket qet normale, po ajo do t'a japë efektin në orët e pasdites në mbrëmje, kryesisht dhe në vijim. Ndërkohë që gjithë kjo kohë, kupto që nga dita e djeshme deri tash është lënë thonë mjaftueshëm agjencive detare, njoftojmë klientët e tyre që të mos vinë të paraqiten në port për ditën e diel, flasim për ditën e diel me datë 10, për të imbarkuar në për tragete, si dhe mjetave, kamionave e tjerë, që ato që do imbarkoheshin, sot vazhdojnë normalisht, ndërkohë që nesër, pezullohet lundrime. Që që kanë gjithë kohën i mjaftuar, që të majnë masë për njëftuar klientet e tyre në mënyrë që mos kryon rrallë apo të kryon shqetësime në portin detar të Durrësit. Kjo ishe përse për këtë motin.